Të fitosh 77 deputet, nuk e dim atë. Mund të jenë dhe më shumë, kemi parasysh. Nuk e di pra, do ta shkruaj në kuq atje te ai lokali ku herën e kaluar kam lënë rezultatin. Do shkoj prapë e do shkruaj rezultatin e 11 majit. Edhe kur unë them këto, thonë: "Ja, ky i ka vjedhë", jo, mor, jo, i keni parë çdo natë ato celulat e Partisë Socialiste. Ne punojmë ditë natë. Ne jemi me njerëzit. Ne komunikojmë. Njerëzit, populli, nuk janë këtu. Nuk është këtu populli. Sa veta po na ndjekin live ne? Sa të tjerë na ndjekin? Dakor, këtu në këtë faqe shkojnë nga njëherë 200, 250 mijë që e ndjekin gjatë disa ditëve një postim. Edhe përgjithsisht rringe 140, 145, 150, 102, 110 mijë. Pastaj ka dhe plot postime që zbresin më pak, okay. Ne jemi thuajse 1 milion. Thuajse 1 milion. Dhe ne jemi në komunikim. Ne jemi në komunikim jo mediatik me njerëzit. Si është kjo? Prandaj ne dim edhe se që duhet presim ditën e votimit. Si që i din partitë e vërteta, partitë serioze. I din përpara shumicën e gjërave që presin nga zgjedhjet.